Ah, që dini fest sot morçuna, gëzoni morçuna, gëzoni. Se çfarë fest? Gëzoni morçuna, morë gëzoni morçuna. Do të vënë. Veskemi na Isaro. Po ja, po dhe po do t'ju a them pastaj, do t'ju a them pastaj. Okej, Isara i stai sot çfarë fest kemi? Hamo Juli. Do të vënë çik foton e Einsteinit. Me këmbë. Me presidentin e ri, shpejt. Me presidentin e ri? Po, po, po. Ku është më? Na. Na presidenti, na. Bravo. Na presidenti, na. Na, po si, e! Kush është ai? E, ja? Kush është ai? Presidenti Rimo, nga Snapari, mo, e! Presidenti kujt? Presidenti tonë, mo! Si, presidenti, presidenti tonë, i Sarandës? E, është nga Snapari, mo! është nga Skrapari? E, zëvëncoj atje, zëvëncoj atje, shmet! Le, një djel nga puka ta zëvëncoj, një president nga Skrapari! E, ca ty! E, ca ty! E, ho! A, ho, unë sa shumë pari! Po, kjo president, ka qenë gjitha, ka qenë! Hajde të bëj një këngë presidentit. Ti bëj një këngë presidentit. Patjetër, patjetër, patjetër. Vendose mirë ore. As mos e kia të hallzojnë. Okej. Okay. Ja. Ja të tambulojmë këtë me leka. O bop. Zonja dhe zotri. S'është akoma, po. Haj, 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 haj. Zonja dhe zotri, siç e morët vesh, dikush me gëzim, dikush me izërim, dikush me neutralitet të plotë si hafar, domethënë. Ilir Meta është presidenti i ri zgjedhur i Shqipërisë dhe marr detyrën ishte cakorik. Kështu që ne ndjem për detyrë të bëjmë këngë. Shpresoj të pëlqejë. Kur më thoshte Julian Deda, Ilir Meta president, se besoja ja fut kot, nuk më shkonte në përmend. Se të gjoja Klajda Gjoshën, krye minister e kërkonin, po pastaj një natë prilli veshte mija që po dëgjonin. Aj, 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 këngën kam halë, se si do lidhet, kënga kam halë. Aj, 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 këngën kam halë, se nuk del emri, o në përvark. Cila këngë, o vla? Cila këngë? Cila këngë? Si do betë këngë atashi? Po këngë, mo, cila këngë? Këngë pra! Kush mi zida lete mia, pika pika lësëja, ka nge në vëndi bërse, ma është një lirë betën! Këta bëj? Po provoj në atyre, vla! Kush mi zida lete mia, luan rama, pari lesh nuk shkon. Kush mi zida lete mia, Petri dva filje, ka shumë dëgjatë, ka shumë dëgjatë. Kush mi zida lete mia, kjo Monika lësëj. Kjo rri, kjo rri. E po prisur mos qësht pra. Kush mi zida lete mia, kjo Monika lësëja. Falem dhe. Zonja dhe zotrin të isë apartamenti 2XL. Natën e mirë dhe rishihemi javës tjetër.